Përshëndetje telespektues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:30 në Klan Maqedoni. Disa rajone të vendit janë përfshirë nga rreshtet intensive të borës. Rreshtet kanë shkaktuar probleme në disa zona. Qendra për menaxhim me kriza ka njoftuar se trafiku rrugor në drejtim të Berovës është mbyllur tërësisht duke u bërë thirrje qytetarëve që të mos e frekuentojnë këtë rrugë. Nga ana tjetër, qendra turistike dimërore mirëpresin rreshtet e reja të dëborës. Disa rajone të vendit janë zgjuar me shtres të reja dëbore. Rreshtje intensive ka pasur në viset malore. Sipas meteorologëve, temperatura më ulët prej -5°C është shënuar në kodrën e diellit, kurse trashësia e dëborës në këtë vend turistik shkon drejt 50 cm. Por jo vetëm kaq. Nëse dëshironi të shkoni në këtë qendër turistike, të obligueshme janë pajisjet dimrore, thonë nga Lidhja Automoto. Ka, ma shumë pak janë, të pak janë edhe njerës. Mirë, po, nëse bie borë, ma shumë do të vinë turist. Në ditëm që kish pas shumë borë, ardhëm me vizitue. Dikush në këmbë, dikush me autobus e me transport të organizuar. Qytetarët në kërkim të idiles dimrore në kodrën e diellit. Si që shifni tash bora e parë veç kara, në thënë kemi një trasit borës deri 40 cm. Për ne sezoni veç ka fillu, ne jemi gati, edhe si që biseduam me drejtorin e qendrës, edhe ata pregatitin mënyrë intenzive, stazët i kjenë të shtipura. Kemi prenotimin nga jashtë shumë, kështu që presim një sezon shumë të sukseshme. Shtres dëbore prej mbi 40 cm janë shënuar edhe në anët e Mavrovës dhe në Krushe. Në për rjetet sociale shpërndajen pamje të rreshtjeve të borës dhe idiles dimrore në disa qytete. Pamje që po i shihni janë nga Berova. Pamje qera vin edhe nga Mavrova. Kurse kjo fotografi është shkrepur në Krushe. Por rreshtjet e borës kanë shkaktuar edhe telashe në trafik. Autoritetet e ndërmarrjes publike rrugët e Maqedonisë kanë mbyllur disa rrugë malore për shkak të rreshtjeve intensive të dëborës. Bëhet fjalë për rajonin e Berovës. Meteorologët thonë se bala e rreshtjeve të dëborës do zgjerohet në pjesën më të madhe të vendit. Në disa qytete do të formohet shtres dëbore, kurse në viset malore dhe qendrat e skimit trashësia e borës do të tejkaloj 50 cm. E gjithë kjo do të shoqërohet me erë të përforcuar nga veriu që do të rezultojë me ulje të ndjeshme të temperaturave dhe paraqitjen e ngricave. LSTM dhe VMRO DPMNE kanë vazhduar përplasjet për bllokimin e Maqedonisë së Veriut për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Nga LSTM-ja thonë se pajtor janë VMRO DPMNE-ja dhe Levica me politikat e tyre destruktive. Ndërsa nga VMRO DPMNE akuzojnë pushtetin se nuk ka marrë leje nga Bashkimi Evropian për fillim të negociatave për shkak të krimit dhe korrupsionit. LSDM dhe VMRO DPMN kanë vazhduar përplasjet rreth dështimit të Maqedonisë së Veriut për të filluar negociatat me Bashkimin Evropian. Nga partia e Dimitar Kovacevskit, akuzojnë opozitën maqedonase si fajtore për shkak të politikave të saj. Zakluçocit në Evropskiot Sovet se kristalno jasni. Konkluzionet e Këshillit Evropian janë të qarta. Kemi pasur një shqyrtim të suksesshëm dhe konferenca e dytë ndërqeveritare do të thirret pa vonesë për të hapur kapituj pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Të nderuar, na u përsërit viti 2008 nga e njëjta parti politike DPMN, e cila atëherë bllokoi antarësimin në NATO. U përpoq të bllokonte përparimin drejt BE-s. Bllokimet aktive dhe destruktive të DPMN-s në kuvendin e Maqedonisë janë në dëm të gjithë qytetarëve. Por nga VMRO DPMN u përgjigjen se pikërisht sistemi i rënuar i shtetit nga ana e LSDM-s është fajtore për vendimin e BE-s. Nën kryetari i partisë Aleksandar Nikolovski theksoi se nëse pushteti do t'i kishte përmbushur kushtet, edhe Bullgaria do të kishte presion nga kancelari gjerman që të hapen negociatat. Ukraina ka një problem me Austrinë dhe Hungarinë. Ukraina kishte problem me Austrinë dhe Hungarinë, si dhe pjesërisht me Slovakinë, të cilat janë shumë të fuqishme se Bullgaria. Andaj askush nuk mund të më bindë se nëse qendrat evropiane vlerësojnë se Maqedonia është e gatshme, Maqedonia do të fillojë negociatat.
është e dukshme se Bulgaria përdoret vetëm si shkak i mirë, por kjo është arsye plus për ndryshime në shtet, pasi që patjetër një herë të luftojmë me krimin dhe korrupsionin, nëse dëshirojmë të na shohin seriozisht dhe të mund të ecim para. Sipas vëmëroit të PMN-s, epidemia me korrupsionin në Maqedoni është një nga arsyet pse vendi nuk mori datë për fillimin e negociatave. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti ka përsëritur qendrimin e tij se fronti evropian është bashkimi që do ta antarësojë vendin në bashkimin evropian. Para të rinjve në Tetopa e tha se antarësimi në BE do të ndihmojë kthimin e rinis në vendlindje. Sipas Ahmetit, BDI është partia që ka elektoratin e saj më besnik. Fronti evropian është shërbimi më madhor që mund të bëhet shqiptarve, kështu deklaroi në Tetov kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, ai tha se që nga viti 2002 vazhdimisht kërkon që shqiptarët të jenë bashkë. Pse fronti për Evropë? Po shërbim matë madh kombit shtetit nuk mundemi t'i bëjmë se sa ta antarësum në bashkimin evropian. Sepse duke antarësum në bashkimin evropian, mund të ndalim paksimin e njerëzve, rinia, të ri, po ikim, po largohen. Me antarësimin në bashkimin evropian, mund të planifikohet për krimin e atyre që jenë jashtë. Sepse antarësimin në bashkimin evropian ka beneficione, ka përfitime në kredi, falas, mbështetje, për të parafru standarde me bashkimin, me vendet e bashkimit evropian. Kreu i BDI-s ka theksuar se BDI është partia e cila e ka elektoratin më besnik, a i theksoj se fitore e partisë së ti në zgjedhjet e ardhshme është e padiskutueshme. Para nesh ka shumë punë. Mi gjitha jam krenar që elektorati i Bashkimit Demokratik për Integrim është një elektorat i betonuar. Njën nga elektoratet më të forta ndër parti politike. Zot, 99% e elektoratit Bashkimit Demokratik për Integrim për 20 vite s'ka votu parti tjetër. Vetëm Bashkimit Demokratik për Integrim. Të gjitha partit ka 30%, 20% i ka ne, dila ne, auto. Bashkimi Demokratik për Integrim ka elektoratin e betonuar. A jemi fitues. Nuk diskutohet për fitore, po sa do jetë fitore, tu gjosh të një. Dhe sa e tërë do jetë. A ju. Ahmeti ka theksuar se shqiptarët në Maqedoninë e Veriut sot udhëheqin me dikasteret më të rëndësishme në vend. Ambasadori amerikane në Shkup Angela Aguilar gjatë një interviste për Radio Kanal 77 është të prononcuar rreth shumë temave aktuale, sikurse epidemine, korrupsionit, paralajmërimet për emrat të rinë në listën e zezë, për sundimin e së drejtës dhe tema tjera. Ajo duke adresuar kritika ndaj organeve kompetente, ka komentuar edhe brasin e 14 vjeçares Vanja Gjorçevska. Ambasadori e SBA-s në Shkup Angela Aguilar, gjatë intervistës për Radio Kanal 77, është prononcuar dhe rreth fundit tragjik të 14 vjeçares Vanja Gjorçevska dhe pret nga institucionet që të zbardhin këtë rast makabër. The system let that little girl down. Sistemi nuk arriti t'i ndihmoj kësaj vajze, bëhet fjalë për kriminal të dhunshëm dhe nuk ishin në burg. Këtë çmimin e pagoi Vanja. Tani është koha që institucionet ta shohin vetveten dhe të shtrojnë pyetje se çfarë mund të bënim që ta shpëtojmë këtë vajzë dhe gjithë fëmijët tjerë në këtë vend. Kjo është një tragjedi dhe shpresoj, lutem se ky vend, qytetarët, institucionet dhe përfaqësuesit shtetror do të shihen në pasqyrë dhe do të pyesen se çfarë bëm dhe çfarë duhet të bëjmë për të siguruar se një gjë e tillë asnjëherë nuk duhet të ndodhë. Ekziston mundësia që Ministria e Punëve të Brendshme të zgjerojë hetimet për vrasjen e dy fish që tronditi vendin, deklaroi kohë më parë ministri i Brendshëm Oliver Spasovski. Sipas tij, nga autoritetet e Turqisë është kërkuar të dorëzohen të dhënat daktiloskopike, linjat papilare, si dhe materiali për analizën e ADN-s, përmes ndihmës ndërkombëtare juridike për të dyshuarin e parë Luft Çopalevskin, i cili u aratiz dhe u arrestua në Turqi. Këto të dhëna, si pas Pasovskit, nevojitën që të konfirmohet implikimit të gjithve, të cilët për momentin janë të dyshuar dhe për të cilët janë dorëzuar kallëzime penale.
MPB-ja ka njoftuar se denoncimi i gjeshëm për bomba në Koçan ka qenë i rrejshëm, duke u zotuar se shkollat janë të sigurta dhe se janë të obliguar të ndjekin rekomandimet e qeverisë. Nga ana tjetër, në Serbi, policia ka ndërmarrë një aksion të madh kundër rasteve të këtilla të denoncimeve. Ministria e Brendshme ka njoftuar se në funksion janë protokollet për kontrollin dhe sigurinë në përshkolla dhe me njëherë ndërmerren masa adekuate nëse ka denoncime për vendosje të mjeteve shpërthyese. Një reagim i këtillit MPB-s vjen pas reaktivizimit të denoncimeve për vendosjen e bombave në përshkolla. Denoncimi kishte mbritur në adresën elektronike të pushtetit lokal në qytetin e Koçanës. Pas masave të ndërmarra dhe kontrollit në teren, Ministria e Punëve të Brendshme ka konstatuar se bëhet fjalë për denoncime të rreme, kurse u bën thirrje prindërve që të mos qetësohen, pasi shkollat janë të sigurta dhe janë të obliguar që të ndjekin dhe implementojnë masat e qeverisë. Ndërkohë, në Serbi në suazat e operacionit policor, për shkak të denoncimeve për bomba, janë arrestuar 3 persona në Serbi dhe një 15 vjeçar në Republikën Çeke. Gjatë aksionit është gjetur një sasi e madhe IT pajisjeve. Autoritetet serbe thonë se në 10 adresa elektronike në për institucionet e arsimit kanë bëritur 80 denoncime për vendosjen e mjeteve shpërthyese. Ndërkohë, Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se gjatë ditës së djeshme, policia e rajonit Qendër dhe Bit Pazar në Shkup kanë gjetur dy vajzat e mitura, një 15 vjeçare dhe 14 vjeçare nga rajoni i Strugës, që ishin denoncuar nga prindërit e tyre si janë larguar nga shtëpia. Lëvizja Besa thot se MPB-ja ka dështuar me nxjerrjen e dokumenteve. Kanë 3 kërkesa që të shmangen të lovit në përpikat e nxjerrjes së dokumenteve, ku si qëton, do të komplikohet edhe më tej me ardhjen e mërgjimtarve. Ministria e Punëve të Brendshme dështoi me organizimin për nxjerrjen e dokumenteve personale, për të cilat obligohen të ndryshojnë deri në shkurt të vitit të ardhshëm, thonë nga Lëvizja Besa. Sipas tyre, dy fish më të diskriminuar janë qytetarët shqiptar, të cilët edhe pse deri në 5 orë presin për të fotografuar, administratorët u thonë se për momentin nuk ka pasaporta në dy gjuhë. Sipas Lëvizjes Besa, situata do të komplikohet edhe më tepër me ardhjen e mërgjimtarëve gjatë pushimeve të fundvitit, andaj kërkojnë që Ministria Punëve të Brendshme të ndërmerr hapat konkret. Hapje e një e së pako 10 pikave në gjithë Shkopin për fotografimin dhe marrjen e dokumentave personale pa termin. Vazhdimin e afatit për nxjerrjen e dokumentave personale deri në shtator të vitit 2024 dhe nën 3 zvoglimin e harxhimeve me tarifa, taksa më të lira për nxjerrjen e dokumentave personale, sepse rinxjerrja e dokumentave të këtilla është imponim i situatës nga marrëveshja e shtetit ton me Greqinë dhe jo për fajin e qytetarëve. Ministria Punëve të Brendshme ditë më parë njoftoi se qendra për ndryshimin e dokumenteve pa termine të përcaktuara në stacionin policor Prolet në Shkup do të punojë edhe gjatë së shtunës nga ora 8 deri në orën 16. Gjithashtu, sipas MPB-s, të shtunën do të punojnë edhe sportelet për dhënien e dokumenteve të gatshme në objektet e MRTV-s nga ora 8 deri në orën 20 dhe në Bekon nga ora 8 deri në orën 16. Autoritetet e shëndetësisë në vend paralajmërojnë se vitin e ardhshëm do të nisë skriningu për kancerin në zorën e trash. Në mendin tonë, ekzistojnë programe preventive për detektimin dhe skriningun e sëmundjeve malinje. Në vitin 2024 do të nisë skriningu për kancerin në zorën e trash, paralajmërojnë nga Ministria e Shëndetësisë. Planifikohet që kjo skrining të bëhet kryesisht në klinikën për hematologji konform standardeve dhe direktivave të BE-s. Të gjitha këto direktiva në formë të detyrave janë dhënë Ministrisë së Shëndetësisë, ku gjatë vitit janë adaptuar në 3 programet e skriningut. Do të ketë ambulancë të re të financuar nga Ministria e Shëndetësisë, kabinet të ri kolonoskopik, komplet pajisje, kurse lidhur me kuadrin klinika veçmë disponon me kuadër cilësor dhe të trajnuar. Në vendin ton ekziston programi preventiv për detektimin dhe skriningun e sëmundjeve malinje që përfshin skriningun e kancerit të gjyrit si dhe qafës së mitrës. Sipas analizave të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, për fushatën e skriningut të kancerit të gjyrit nga 10.000 pacientë të paraqitur, janë realizuar 4.900 mamografe. Autoritetet bëjnë thirrje që të respektohen terminet. Sipas të dhënave, vitin e kaluar nga kanceri i gjirit ka ndëruar jetë 356 gra në 12 vitet e fundit, mesatarisht 280 gra në vit humbin betejën me këtë sëmundje.
Konsumatorët duhet të jenë të kujdesëm gjatë blerjeve, sidomos tani gjatë festave të fundvitit. Kështu apelojnë nga Këshilli për mbrojtjen e konsumatorëve, të cilët thonë se janë në shërbim të gjithë qytetarëve, të cilët mund të përballen me padrejtësi. Këshilli sot shpërndau broshura informative në të cilat ka më shumë informacione rreth të drejtave të konsumatorëve. Këshilli për mbrojtjen e konsumatorëve ka ndarë sot tre broshura për ngritjen e vetëdijes së qytetarëve gjatë blerjes. Qëllimi i këtij aktiviteti është që t'i njoftojë sa më mirë qytetarët për të drejtat e tyre ligjore, por edhe përfitimet nga ligji i ri për mbrojtjen e konsumatorëve. Tatiana Tasevska, këshilltare e kësaj organizate, u bën apel qytetarëve që çdo herë të jenë të kujdesshëm gjatë blerjeve. Të gjithë e dim se po afrohen festat e fundvitit dhe të gjithë nga ne blejmë gjëra për veten apo të afërmit tan. Andaj kjo që po bëjmë sot këtu është të tregojmë që duhet të bëjmë kujdes gjatë blerjes dhe në rast se ballafaqohen me ngjarje të tilla, ta dinë se si të arrin të zgjedhin. Në broshura që shpërndajmë sot jepen këshilla dhe kontaktet organizatës tonë. Nga Këshilli për mbrojtjen e konsumatorëve theksojnë se sipas ligjit për mbrojtjen e konsumatorëve, tregtarët që japin shërbime publike janë të detyruar të pranojnë kundërshtimin e konsumatorëve në rast të shkeljes së të drejtave të tyre që rrjedhin nga ky ligj ose kontrat. Por konsumatorët mund të drejtohen edhe deri tek Inspektorati Shtetëror i Tregut. Shqipëria ja ktheu 20 ikona Maqedonisë së Veriut të cilët ishin vjedhur para një dekade. Kryeministri Dimitar Kovacevski këtë akt e ka quajtur si shenjë të raporteve të mira pjinësore, duke falendëruar autoritetet e Shqipërisë dhe kryeministrin Edi Rama. 20 ikona që datojnë nga fundi i shekullit 18 dhe shekullin 19 pas një dekade kthehen në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se përmes modelit të diplomacisë dhe marrëdhënieve të mira ndërqendrore nga Shqipëria janë kthyer ikona që ishin grabitur në vitin 2013. Se raboti në vistina za edna bëhet fjalë për një aksion të madh dhe gjithë përfshirës të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Shqipërisë, që zbuloi një kanal grabitje e trafikimit dhe shkatërimit të trashëgimisë kulturore historike dhe shpreh falënderime për policinë e Shqipërisë, veçanërisht kryeministrin Rama, i cili u zotua se sapo të përfundojë procedurat, ikona do të kthehen në Maqedoni. Ditë historike për kulturën maqedonase dhe vlerësimin e pasurisë son të mbrojtur kulturore. E kanë vlerësuar autoritetet e vendit kthimin e 20 ikonave nga Shqipëria që u takojnë kishave dhe manastireve maqedonase. Ministria Kulturës e Shqipërisë Elva Margariti, gjatë dorëzimit e ikonave homologës së vet maqedonase Bisera Kostadinovska-Stojshevska, ka deklaruar se ky moment solemn paraqet avangard për zbatimin e koventave ndërkombëtare. 20 ikonat e kthyra ishin pjesë e 476 prej tyre të vjedhura që policia e Shqipërisë i kishte sekuestruar në vitin 2013. Aso kohë u themelua një grup punues për vlerësimin dhe kategorizimin e ikonave të kapura për të kuptuar se nga binin dhe kujt i përkisnin. Një ditë e para zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare dhe lokale në Serbi, në Beograd kanë protestuar prindrit e nxënësve që humbën jetën në masakrën e 3 majit në një shkollë fillore. Ata thonë se shteti nuk ka bërë mjaft për të siguruar fëmijët. Prindrit e nxënësve të vrarë me 3 majit në masakrën në shkollën fillore Vladislav Ribnikar në Beograd, si dhe prindrit e nxënësve të tjerë që mësojnë në këtë shkollë, në mesditë kanë protestuar duke kërkuar drejtësi për viktimat e tragjedive të majit. Siç njoftojnë mediat serbe, prindrit por edhe qytetarë të tjerë të gjitha moshave kanë vënë kurora me lule dhe kanë ndezur qirinje. Prindrit, siç transmetojnë mediat serbe, kanë kërkuar drejtësi për nxënësit e vrarë të kësaj shkolle, por edhe për viktimat e një dite më vonë që u shënuan në rajonin e Mladenovcit. Sipas tyre, shteti nuk ka bërë asgjë për të rritur sigurinë e nxënësve. Më 3 maj të këtij viti, një nxënës i kësaj shkolle kishte vrarë 9 nxënës dhe një punëtor sigurimi, kurse ishin plagosur 5 nxënës dhe një mësuese. Dorasi ishte arrestuar pas vrasjeve, por nuk do të përgjigjet penalisht për shkak se gjatë kryerjes së veprës penale kishte pasur 13 vjet. Prokuroria e Lartë Publike e Serbisë ka ngritur akt akuzë kundër prindërve të tij. Protesta e sotme vjen një ditë para mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare dhe zgjedhjeve lokale në Serbi.
Të lëshikojës të ndërruar në do që të lajmet në Klan Macedoni. Edicioni i radhës është në orën 18:30. Diri atëherë, mirë bafshim.